Ndërkohë, çfarë pritet nga kampi i majorancës, nga ana e kreut Parti Socialiste, i cili me sa duke tashmë gjatë ditëve të fundit e kemi parë dhe në takime edhe me antarësimet e reja të socialistëve, duke se ka ndezur motorët për para kohë, përsa e përket fushatës elektorale. Është e qartë, shumë evidente që Partia Socialiste i ka ndezur motorët, pjesa më e madhe e tyre janë tashmë në teren me vetë kurë socialistin Edi Rama, për t'ju dhënë kështu të gjithë të deleguarve apo edhe strukturave në bazë një shembull dhe një mesazh të qartë se është ai i pari që po zbret në teren për të kërkuar antarësime të reja në kuadër të rietëzimit të Partisë Socialiste dhe zgjedhjeve të brendshme që do të kryhen në këtë forcë politike vetëm pak muaj para se të hymë zyrtarisht edhe në vitin zgjedhor, pra në kuadër të përgatitjeve që Partia Socialiste është duke bërë për zgjedhjet parlamentare të 2025-s, kryeministri Edi Rama ka kërkuar nga të gjitha strukturat që t'jenë aktiv në teren, jo vetëm me antarësimet e reja, por me evidentimin e problematikave të qytetarëve për t'i evidentuar ato e më pas për t'i adresuar tek strukturat përkatëse për të patur edhe zgjidhjet e mundshme dhe në kuadër të këtij procesi rietëzimi, le të themi, Kryesocialisti Rama ka thirrur, kryeministri Rama ka thirrur edhe kryebashkiakët e majt, pra do të ketë një mbledhje ditën e shtun në qytetin e Shkodrës me të gjithë kryebashkiakët e Partisë Socialiste, por jo vetëm, do të jetë kabineti qeveritar po ashtu i pranishëm, pra ministrat së bashku me zëvendës ministrat në këtë takim i cili është më shumë një analizë pune sa i takon në punës që ata kanë bërë në teren, por edhe le të themi objektivave të ndosur në një mbledhje që kryeministri Rama ka thirrur në vitin e shkuar në Shëngjin, ka mbajtur një mbledhje të kësaj natyre, pra do të jem po ashtu edhe drejtuesit e politik të qarqeve, do të zgjas vetëm një ditë, pra ditën e shtunë kur do të mbahet, do të jetë një ditë e plotë dhe e gjatë në kuadër të kësaj analize pune me disa sesione punimesh që kryesisht nga ajo çfarë kemi parë edhe në mbledhje të kaluara të kësaj natyre janë punime të mbyllura dhe do të presim nëse do të jetë kryeministri Rama ai që do të marrë një fjalë apo do të ketë le të themi mesazhe të qarta për t'ia përcjell strukturave të Partisë Socialiste, kabinetit të tij qeveritar dhe mënyrës se si Partia Socialiste do të qaset në vijim në drejt të zgjedhjeve të reja parlamentare, aksionit le të themi që ata do të bëjnë teren pasi e kanë theksuar disa herë objektivin e tyre për të fituar edhe mandatin e katërt qeverisës. Ndërkohë të shtunën do të mbahet ky takim me kryebashkiakët dhe kabinetin qeveritar dhe të shtunën e ardhshme, pra në datë 16, kryeministri Rama ka thirrur edhe asamblen e Partisë Socialiste, duhet thënë se është asambleja e tretë që do të mbahet kjo, do të mbahet në Durrës, dy asamble të Partisë Socialiste janë mbajtur gjatë muajit shkurt me një hark kohor shumë të shkurtër me njëra tjetrën, pikërisht në kuadër të organizimit Partisë Socialiste, zgjedhjeve të reja dhe përgatitjes që kjo forcë politike do duhet të ketë për zgjedhjet parlamentare të 2025-s.